Rankimin në më i fundit na tregon 10 qytetet më të shtrenjta për jetuar për emigrantët dhe rankim është bërë për vitin 2022. Në fakt, janë marrë 227 qytete si shembuj, ku indeksi vjetor i kostos së jetesës i nxjerr nga agjencia Mersin. Në fakt, te listë duket se kryeson Hong Kongu, duke shqyrtuar në fakt çmimet e më shumë se 200 artikujve që janë në ushqim, që janë restorante, llojet e ndryshme të transportit, strehimi, banesat, qeraja e tyre, kujdesi personal dhe ai shëndetësor. Në fakt, Hong Kongu, siç e thash edhe pak më përpara, është vendi më i shtrenjtë me standardin më të lartë jetesës, jo vetëm për ata që shkojnë si emigrant, por edhe për vetë rezidentët, ndërkohë që në katër vende janë qytete të Zvicrës. Zyriu, Gjeneva, Bazeli dhe Berne janë katër qytetet me standardin më të lartë jetesës, por edhe më të shtrenjtë, ndërkohë që nuk konsiderohen vetëm në botë si të shtrenjtët, por më të shtrenjtët edhe në Europë. Ndërkohë zyra vet e statistikave në Gjenevë të Zvicrës ka njoftuar se në rang europian këto katër qytete janë më të shtrenjtët, pra në masën 55% më të shtrenjtë në Europë. Ndërkohë, pas këtyre qyteteve është Tel Avivi dhe New Yorku, qendra shumë të rëndësishme dhe qendra shumë të shtrenjta. Pastaj kemi tre vende aziatike, Singapuri, Tokyo dhe Pekini. Tre qytete mund të themi super të zhvilluara, tre metropole, ndërkohë që në zërankim që bëhet vit pas viti, ata janë gjithmonë në listë, edhe pse mund të kryesojnë apo mund të ndryshojnë vendet shumë afër njëra tjetrës.